Shqipëria arri një sukses të merituar në garat e peshëngritjes që po zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Protagoniste e këtij suksesi është peshëngritësja e talentuar Romela Begaj, e cila duke konkuruar në peshën deri në 69 kg arriti të fitojë një medalje të artë dhe një të argjend. Një sukses ky që vjen për Shqipërinë pasi një medalje e ari është fituar para 45 vitesh. Peshëngritësja 31 vjeçare arriti të fiksojë në shkëputje 3 prova perfekte dhe ngriti 107 kg, që është një rekord personal i saj. Ndërsa në shtytje ngriti 125 dhe 128 kg, edhe këtu rekord personal, por kur provoi 131 kg, nuk ja doli dhe pësoi një dëmtim serioz në shpinë duke mbetur e shtrirë në tokë dhe duke e larguar mendimin e stafit të saj. Një sakrificë e madhe për Begajn, që kishte dhimbje që më herët, por tentoi të pamundurën, pasi në provën e fundit kërkoi që të siguronte vendin e parë, që ja mori Solis Arboleda në shtytje me 135 kg. Gjithsesi, medalja argjend në dy gare është një arritje madhështore për Begajn, që shkruan emrin e vet me germa të arta në historinë e peshëngritjes sonë. Me 235 kg në dy garësh, Begaj theu çdo rekord të vetin dhe kap kulmin e karrierës së vet. Ndërkohë për shkodranin Erkan Çerimaj nuk ka shkuar gjithçka mirë. E nisi me 155 kg në provën e parë në stilin e shkëputjes, duke bërë një provë të rregullt, por më pas nuk mundi të ngrejë 157 kg në dy provat e tjera. Ai u rendit në vendin e katërt pa arritur të futet në zonën e medaljeve. Në stilin e shtytjes, Erkandia nisi me 187 kg. Duke ngritur me sukses provën e parë. Në provën e dytë me 191 kg, Çerimaj nuk arriti ta ngrinte dot. Edhe prova e tretë me pokaq kilogram rezultoi e dështuar. Në këtë stil ai u rendit në vendin e 9. Në total në dy garësh Erkan Çerimaj u rendit i 6-ti me 342 kg të ngritura.